Mosofrimi qasjes në shpenzimet e i shefit të misionit diplomatik në Shkup prindon Sadriu. Ministria e punëve të jashme Donika Gërvala e ka arsyetuar me mungesë të kapaciteteve të stafit për të trajtuar këto raste. Kjo ministri ditë më parë ishte gjobitur në vlerë prej 13.000 euro, për mos transparencë në publikimin e shpenzimeve të bashkëshortit të presidentës Vjosa Osmani. Krye diplomatja Gërvala ka thënë se ka qenë e pamundur që këto shpenzime të misioneve të ndahen veç e veç. Ministria e punëve të jashme në sistemin e saj, shpenzimet e misioneve i ka si shpenzimet të misioneve, nuk janë të ndara individualisht, nuk kemi kapacitetin saj për këtë personelit momentalisht dhe prandaj edhe reforma në këtë institucion është edhe më e nevojshme që të ndajmë shpenzimet veç e veç. Mirë po, i shefi i dy misioneve diplomatike të Kosovës në Austri dhe Gjermani, Derim Canaj, ka thënë se të gjitha shpenzimet që realizojnë shefët e misioneve ndahen në kategori të veçanta. Se cili mision e ka obligim që të i raportoj shpenzimet e veta për çdo muj, shpenzimet raportohen në Ministrinë e Punëve të Jashtme, përkatësisht në Departamentin për Financa, për shkak se ata mirën me hyrje edhe me dalje. Njëkohësisht edhe gjithat hyrat që i bën konzulata, edhe ato raportohen si hyra, po njëkohësisht edhe daljet, harxhimet që i bën misioni, do ato hynë qerat, hynë stafi teknik që është brenda ambasadës apo konzulatës, edhe çdo udhëtim që i bën personi. Ndërkaq nga portali Insideri, të cilët e kanë bërë kërkesën për qasje në dokumente të shpenzimeve të prindon Sadriut, kanë thënë se e kanë përsëritur këtë kërkesë pas gjobitjes së MPJ-s nga Agjencia për Informim dhe Privatësi. Kemi kërkuar edhe një prej agjencisë që më na tregu cilat janë hapa tjetër që do mi ndjek si medium. Na kanë tregu që do mi edhe një herë mundemi edhe një herë me përsërit kërkesën e njëjtë, por me datë të re që do të datën e thanës. Thanën e kemi përcjell edhe një herë në Ministrinë e Punëve të Jashtme, kërkesën që me na ofru qasje në shpenzimet e derivateve të diplomatit Prindon Sadriu. Por tek pas dënimit, nga kjo ministri kanë bërë të ditur se së shpejti do të bëhen publike të gjitha të dhënat e shpenzimeve të kërkuara.